Në portin e Durrësit kanë mbritur anije parë amerikane që do të marrë pjesë në stërvitjen e madhe ushtarake ndërkombëtare Defender Europe 2021. Ndërkohë, ka nisur zbarkimi i trupave ushtarake dhe logjistikës së nevojshme që do të përdoret në këtë stërvitje që do të zhvillohet në territorin e vendit tonë, por edhe në Evropë. Kjo stërvitje është e parë e këtij lloji në vendin tonë dhe do të marrin pjesë mbi 8000 trupa amerikane që do të dislokohen në disa rajone të vendit dhe në disa reparte të forcave të armatosura. Stërvitja ushtarake do zhvillohet nga datat 1 maj deri në 14 qershor të këtij viti dhe do të shtrihet në disa vende të Ballkanit dhe të Detit të Zi. Kalatat 1, 2 dhe 3 të portit do të jenë në funksion të kësaj stërvitjeje. Ndërkohë, ditën e sotme nuk është lejuar prania mediave në portin e Durrësit, edhe si pasojë e vizitës së planifikuar të kryeministrit Edi Rama në këtë institucion.